Më shumë hetime, kontrole në treg dhe masa të marra. Ky është bilanci që autoriteti i konkurrencës bëri para deputetëve në prezantimin e raportit vjetor. Kryetari Denar Biba nënvizoi veçanërisht rekordin prej 4 gjobash të vendosura vitin e kaluar. Në tregun e importit të tregtimit me shumicë të plerave kimike, në tregun e prodhimit të tregtimit të naftës bruto, në tregun e menaxhimit të faciliteteve të parkimit të Tirana International Airport, si dhe në tregun e importit të grurit, importimit, prodhimit dhe tregtimit të miellit, në total kapim vlerën 224.225.000 lek, që është absolutisht një shifër rekord. Pavarësisht penaliteteve që kapin vlerën e 2 milion eurove, vendimet e konkurrencës janë përballur me vonesat e proceseve gjyqësore, ndërsa për deputetët ndëshkimet nuk kanë qenë të mjaftueshme. Sa është raporti i gjobës në raport me të ardhurat e këtyre kompanive? Pra është domethënës, sepse nëse ne vendosim një gjobë dhe gjoba është qesharake për kompaninë, atëherë zëre se s'kemi bërë asgjë. Teoricien shumë të përmandur nga ata që bëjnë realisht të drejtën e konkurrencës, këshillojnë kalimin në penalitet penal, kriminal, pra të vendosen edhe burgim për disa prej tyre. Autoriteti konkurrencës i ka propozuar kuvendit ndryshimet e reja ligjore në bazë të rregulloreve të Bashkimit Evropian, që do të forconin më tej rolin e mbrojtësit të tregjeve. Vazhdimisht shikojmë operator ndërmarrje të cilët në mënyrë të papërgjeshme dalin edhe në media dhe thonë që ne do të rrisim çmimet dhe ftojnë të gjithë operatorët e tjerë, thua se konkurenca nuk ekziston dhe janë të gjithë për një qëllim si të fitojnë sa më shumë, që të rrisin dhe konkurentët e tyre të rrisin çmimet. Kjo në një numër të madh të vendeve të BE-s përbën kundravajtje administrative dhe penalizohet me gjobë. Legislacioni nuk e ka këtë gjë, shtohet me ndryshimet e reja nëse ato do të miratohen. Ndryshimet e kërkuara përfshin edhe një element të ri, atë të kontrollit të tenderave publik, një fushë që sipas Bibës ka shumë shtigje për abuzime, por që nuk ka gjetur deri më sot bashkëpunimin e nevojshëm nga institucionet shtetërore për të raportuar rastet e dyshimta.